Ambasadorja amerikane Tracy Ann Jacobson ka thënë se sfida e luftës kundër terrorizmit ekziston kudo. Ajo bëri komentet gjatë dorëzimit të një donacioni $300,000 për policin kufitare dhe doganet e Kosovës, pjesë kjo e një programi që synon të ndihmojë forcimin e sundimit të ligjit, sigurinë e kufive si dhe sigurinë financiare të Kosovës e cila varet ende në një mas të madhe nga të ardhurat e mbledhura nga doganat. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonard Shehu. Ambasadori amerikani në Prishtinë Tracy Jacobson tha të mërkurën se Parlamenti i ri i Kosovës duhet të miratojë sa më parë ligjin mbi përfshirjen e qytetarëve të saj në luftrat e huaja, që do të ishte një veprim i rëndësishëm për sigurinë e Kosovës. Ajo i bëri këto komente gjatë dorëzimit të pajisjeve për policinë kufitare dhe doganën e Kosovës. Dhurimi që arrin vlerën e gati $300,000 amerikan, sipas ambasadorës do të rrisë mundësitë e policisë kufitare dhe të doganave. Not only for the security of the country against terrorism, but also for the financial security of the country. Kjo jo vetëm për sigurinë e vendit nga terrorizmi, por edhe për shkak të sigurisë financiare të vendit, me që edim që pjesa më e madhe e buxhetit të Kosovës mbushet nga taksat doganore, tha ambasadorja Jacobson. It's part of our overall continuing cooperation with the government of Kosovo to promote. Kjo është pjesë e bashkëpunimit ton të vazhdueshëm për të forcuar sundimin e ligjit, sigurinë dhe integrimin rajonal të Kosovës, ta ambasadori amerikane, duke nënvizuar se siguria e kufive kërkon bashkëpunim ndërkombëtar. In terms of counterterrorism, I hope that once the new assembly. Në kuptimin e luftës kundër terrorizmit, shpresoj se Parlamenti i ri do të marrë së shpejti përsipër ligjin për luftëtarët e huaj, të cilën parlamenti paraprake ka miratuar në leximin e parë, por që ende nuk ka hyrë në fuqi si ligj. Kjo është e rëndësishme për sigurinë e Kosovës, tha ajo, duke nënvizuar se kërcënimi nga terrorizmi ekziston kudo dhe programi i ngjashëm i ndihmës për policinë kufitare dhe doganat si ai në Kosovë funksionon në shumë vende për të ndihmuar sundimin e ligjit. Ministri i Brendshëm i Kosovës, Bajram Recepi, tha se dhurimi i sotëm është edhe një dëshmi për përkushtimin e vazhdueshëm amerikan ndaj Kosovës dhe si i tillë nuk lidhet me shqetësimet për rritjen e veprimtarive radikale. Kjo ka qenë planifikuar, kjo është në kadër të ndihmës që e bëjmë edhe për menaxhimin e integruar të kufirit edhe për kontrollimin e kufirit ku në rend të parë për kontrabandën me armë, me drogë dhe migracionin ilegal. Dhe është në kontinuitet kjo ndihmë që ne kanë dhënë prej fillimit edhe nëpërmjet projekteve të ICTAP-it, por edhe tash të këtij projekti XBC. Dhurimi është pjesë e një programi për kontrollimin e eksportit dhe për sigurinë kufitare, nëpërmjet të cilës Shtetet e Bashkuara kanë mbështetur Kosovën deri tash me $5 milionë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shihu, Prishtinë.